Kur përfundon një dashuri, qëndrimi më logjik, më racional dhe më i padëmshëm është të jemi mirënjohës atij ose asaj që po largohet nga jeta jonë. Jo për dhimbjen që mund të na shkaktojë largimi, por për kohën që ndam, për kohën që na ka dhuruar, për kujtimet që mbeten, për gjithçka që mësuam gjatë rrugës së përbashkët. Mund ta falenderojmë me një tuf lule ose me një darkë. Jo si shenjë lamtumire dramatike, por si një akt simbolik. Për të nderuar ndjenjat që dikur na lidhnin. Njeriu mund të ndahet, por kujtimet mbeten dhe askush nuk mund të na i marrë ato. Janë tonat. Sepse ndarja apo përfundimi i një martese të palumtur është në vetvete një dhuratë e madhe, një çlirim. Nga ai çast kur ndarja bëhet realitet, fillon të shfaqet një dashuri e re, një kapitull i ri në jetën tonë. Kjo risi nuk është kurrë dënim, por gjithmonë një shpërblim. Sepse bashkëjetesa pa dashuri mund të shkaktojë trauma të rënda emocionale tek të dy partnerët, të cilët ndihen të detyruar të qëndrojnë së bashku. Njëri ose të dy mund të përballen me pasojat, me një apo disa sëmundje. Pas divorcit ose përfundimit të një lidhjeje dashurie, kemi në fakt dy arsye për të festuar: për kohën, përvojën, për kujdesjen dhe dashurinë që kemi marrë nga ish-partneri apo ish-partnerja jonë. Për mundësinë që na jepet për të gjetur një dashuri të re, ndoshta më të thellë, më të drejtë, më të sinqertë dhe më të ndërsjellë. Jo dhimbje, por mirënjohje për kujtime. Jo peng në të kaluarën, por shikim përpara. Liri dhe horizonte të reja. Është e drejtë dhe thellësisht njerëzore të kërkojmë lumturinë, jo të nënshtrohemi në një bashkëjetesë ku vetëm njëri jep dhe tjetri merr, por të jetojmë një jetë që i shërben dy vetave. A mund të sillemi ashtu? Pak e vështirë. Ose shumë e vështirë. E vështirë, sepse jemi mësuar si viktima të vuajmë, të kultivojmë dhembjen dhe në edukatën tonë themelore jemi stërvitur të urrejmë njeriun që na braktis, jo të tregohemi mirënjohës për dashurinë dhe kohën e dhuruar. Një divorc apo një ndarje si ajo mund të bëhet kur dy veta nuk kanë komplekse vogëlsie dhe kur ndihen të sigurt në vetvete. Lis Bukuroca.